Jemi rikthyer në studio së bashku këtë herë me të ftuarën ton Karolina Kosallare. Përshëndetje, mirëserdha. Përshëndetje, mirëserdha gjeta. Basketbolliste, administratore së fundmi në njësi numër 10, gjithashtu ke punuar edhe në fushën e marketingut. Kështu që kam përshtypjen në afrimitetin të jot me publikun ka qenë i vazhdueshëm, ke patur një mënyrë komunikimi të përhershme të mirë, le të themi. Dhe së bashku do të kemi një bisedë, do preferoj ta quaja ndryshe. Pak më spontane, pak më të çlirë dhe për të njohur më nga afër me publikun. Ta nisim që nga fillimi, ashtu sikur se publiku të njeh më së shumti si basketbolliste. Po. Si ka ardhur kjo dëshira për sportin, për basketbollin në veçanti? Atëherë, le të themi që në rastin tim nuk është se e zgjodha unë këtë sport, nuk e zgjodha unë basketbollin, por më zgjodhi. Se që në vogli... Po si? Por që në vogli kam qënë në spikatur për gjatësin trupore, kështu që nuk ishte shumë e vështirë dhe të më duaj mua të bëra zgjedhjen, por në atë kohë funksionon të pak më ndryshe, ekipet zinxhir funksiononin më së miri, dhe përfaqësues të klubit Tirana erdhen në shkollën Avni Rustemi, në shkollën kur më bëja që është në njësi numër 10, dhe më përse më zgjodhën si një nga elementet e perspektivës duke u nisur nga gjatësia ime trupore, sa kam qenë goxha i gjatë në krahasim me moshatarët e mi. Bile në atë periud, kur mendoj, e kisha pak problem këtë pjesë. E, pikërisht për këtë do të të pyesja, se ndë një herë edhe komenton, sidomos për vajzat njërën që ndoshta janë më të ndjeshme në pjesën, qoftë edhe të paraqitjes, le të themi, për gjatësin, ndë njërë edhe kanë subjekt sulmi, le të themi, në moshën e adoleshencës. Ka qënë, kur ri e mendoj, po, ka qënë dhe në një farë, deri në një farë kohë, kam patur si kompleks, ria pak e krusur, e qua si mangësit vetestime këtë pjesë, pjesën e gjatësis. Por nuk është të zgjati shumë, se me njëherë u ingranova me sportin dhe isha... Dhe kërë gjatësia të rhyri punë për në shuar dhe jetën dhe rritiku. Bajtje bërnë të edhe diferencen. Dhe ajo ishte piknisja e gjithë karierës time më pas. Që ka qënë dhe rritiku e thënë për të qënë basketboliste. Familia jote të suportojë në këtë zgjedhje? Në fillim ishim pak skeptik, si që kanë prindrit që do pengojt në shkollë, në rezultatet e tjerë e tjerë, po me pak pumbinëse, gjdo gjërë shkoj perfekt. Edhe me rezultatet edhe në fushën e sportit për diskutim, kanë qënë akoma dhe më binëse për ta. Ka qënë e vështirë për qënë një vajzë basketboliste, sepse djetë që në shirë prindrë është ta influencojnë më te për... Meshkujt janë më të dhënë, si të themi, ose u ushtrohet më tepër vëmendja atyre në moment që zgjedhë një sport. Më tepër futbolli, sesa basketbolli, por akoma më e vështirë ndoshta më duket jesh një vajzë në sport, në basketboll. Jo, nuk e kam ndjerë. Me thënë të drejtën, nuk e kam ndjerë këtë problem, përkundrazi. Kam qenë gjithmonë e privilegjuar, atje në sport jam ndjerë si në familje, dhe në opinionin e gjerë, domethënë gjithmonë kam patur disa privilegje në thonjza. Jo. Pa tjetër. Ke luajtur tek Tirana, tek Flamurtari dhe në ekipin kombëtar? Po, me ekipin përfaqësuesin kombëtar. Me Tiranën, Tirana ka qenë familja ime. Do me thënë, aty e kam njësur. Ata më morën, ata më zgjodhën, ata më rritën, më formuan. Jo, ishte vërtet familje, sepse më te për kohë shpenzohej në palestrën të kë Faria Hoti, apo ishë parku Gjatomit, si njëhet për pjesën më të madhe të njerëzve. Dhe madje, si që ka nëna tona në atë periud, për shumbull, mami kështë gjithmon një shpreje, që më thashtë e ke bërë shtëpin hotel-restorant. Se unë isha me një qanë, shko në shkollë, lëre qantën, me qantën tjetër, shko në stërvitja. Dhe jam djerë shumë mirë. Thonë, unë jam rritur aty, jo vetëm jam formuar si lojtare, po kam formuar, kam kryuar mardhënjet njërzore të gjitha gjëra. Dhe një pjesë nga gjitha aktiviteti ime, apo karriera ime sportive, pjesa më madhe ka qënë tek klubi Tirana. Pra mund të themi që atë zgjedh, mes të trejave? Jo, ajo zgjedh pa diskutim, se është familja, do me thëmë ka një ndryshim. Por në 50-qarin e fundit kam luajtur me Flamurtarin, që pa dyshim nuk kanë munguar momentet e bukra, kemi kaluar shumë mirë. Dhe përsa i përket trofeve apo medaljeve, me thënë të drejtën, 50-qari fundit ka qënë dhe më i sukseshme. Do me thënë nëse do të numëroj medaljet apo kupat, kampionatet e fituara,
Ato i përkasin më shumë periudhës fundit, 50-qarit të fundit që kam luajtur me flamurtarin. Ndërsa, ekipi kombëtar është tjetër ndjesi, do më thëmë ka të krenarin, ti përfaqëson vendin, tani që po e flasim bashkë prapë emocionohem, se jam shumë patriota. Dhe më vjen gjithmonë ajo ndjesia, kur është himni kombëtar, kur nuk di. Dhe mund veçoja me ekipin kombëtar një nga eksperiencat që ka qenë vërtet shumë e bukur në kupën e promocionit, që ka qenë në Andorra, ku ne morëm dhe arritëm të merrem dhe medaljen e art. Thënë ajo ka qenë një ndjesi... Krenaria arrin kulmen. Ndërkohë në 2016 ke fituar titullin si lojtarja më e mirë basketbollit, ndërsa në 2017 edhe medalje Naim Frashëri nga ish presidenti i Shqipërisë. Si ka qenë si eksperiencë kjo për ty? Pa të të marrë vërshime tila, nuk është pak. Ka qenë jo kulmi një karriere, sepse karriera ka qenë fryti një pune 20 vjeçare. Dhe me thënë ka qenë një vlerësim që mu bë për gjithë kontributin e dhënë në vite. Dhe më kujtohet e shti, kur u marë urdhri, kur mu akordua urdhri në Naim Frashëri, në Palatë të Brigadave, dhe ka qenë e para herë që unë me kam ndjerë vetën të vogël. Me të vërtet. Me dhështia asaj sale, ma di mu propozuaj që të bëja edhe një fjalim hyrës, të cilin nuk e bëra. Kishe emocione? Jo, nuk e bërë, jo prej emocioneve, po më tepër, ishin të gjithë, ishin figurat të ndriturat të basketbolit. Dhe më thënë, ishin ata njerës që e kishin kryuar sportin. Ishin ato njerës që i kishin dhënë mjetë sportit. Dhe mua më duke vetja e vogël që unë të flisja për basketbolin, jo, se nuk e meritoja, por të flisja për atyre njerës dhe për një sport të cilin ato i kishin kryuar, i kishin dhënë mjetë, i kishin dhënë shtysën. Nuk di, dhe kjo ka qenë hera e parë që kam patur këtë ndjesi, dhe mu përstërrit ndjesia, kur mu propozua detyrat e shti, kur takova kryetarin e bashkis, zotin Erion Veliaj, përstërrit pata këtë lojnë ndjesia, mu ndjeva përstërrit e vogël, kur me ndoja të gjithë punë në gjithë gjyrat, qëfara i ka bërë dhe ka dhënë për komunitetin, por më kalloj do me të ajo thjeshtësia, pastaj e komunikimit, gjdoj gjumë, kalloj shpejt. Ka ardhur me eksperiencën, le themi, duke qënë se ke studuar për administrim biznes në degën marketing, dhe ke punuar një kosisht paralelisht me basketbolin, të dyja këto i ke zidur si profesionë dhe ka arritur që ti menagjosh. Pa, kam qënë pak e përgëdhelu nga fati, në thonjë za, sepse gjithmonë më ka rastisur që ti jam rrethuar nga njerës të mirë. Pa dyshim që dhe unë kam ditur të menaxhoj dhe të mbaj marrëdhëniet në mënyrë që të funksionojnë dhe të jem e suksesshme deri diku në të dyja fushat. Dhe i kam, në punën aktuale që kam qënë, në administrim, 10 vite rjesht, kam qënë paralelisht edhe meresha me sportin. Dhe punë dënstit i kam patur vërtet sport dashës në ratë të parë dhe donin sportin, mirë kuptues dhe kam qënë support për mua. Me thënë, nuk bëhet fjallë për penges, dhe unë kam arritur që ti menagjoj, pa dyshim duke dhënë maksimumin të këtë në sport, ashtu edhe në pjesën e punës. Nëse do duhet të zgjidhje me sportet dhe administrimin? Sa të ndryshme, apo fushaj që nuk kanë lidhje me njëra tjetër mund të duken në pikpamje të parë, do me thënë kur i thua, janë shumë të ngjashme me njëra tjetër dhe nuk do mund të veçoja. Sepse dhe sporti në thelb ka disiplinën, ka arritjen e rezultateve, ka të bëj me administrimin e lojës, minutave, energjive. Nga ana tjetër dhe administrimi në fund t'i bën çdo gjë që t'i arrish ato rezultate. Adrenalin kanë të dy, adrenalina kur fiton në lojë, kur fiton në sport. Dhe vetëm këtu mund të bëja një diferencë të vogël, që personalisht, duke qënë se unë i dua shumë njerëzit, dhe për mua, do me thënë është, marrëdhëniet njerëzore janë gjithmonë prioritet, dhe ashtu kanë qënë, jam natyrë miqësore, natyrë dashur. Dhe pjesa e administrimit e ka këtë, në fund ti do arrish rezultate, dhe ku ka adrenalin më të madhe që ti të arrish të vësh diçka për njerëzit, arrish të ke zgjidhur një problem të tyre.
Me thëmë vetëm në këtë pjesë do veqoja pak më te për administrimin, të këpjesë da se kënajtësis që të jepë kur ti kem baruar një punë, ose jam mësuar dhe që e vogël, dhe ne jemi tre motra, kam një motër më të madhe dhe një motër më të vogël, po unë gjithmonë kam qënë në thonjë zetë djali familjes. Vetë vërtet. Dhe dhjeja jo pjesa që punë baruar. Do më të dileni një parosi, duhet të shkoja të blia diçka, nuk thesha në shpion, po mëse kisha e blerë. Jo, jo. E vendosur. Mund të duhej edhe, mund të hikja në mëgjes dhe të kthehesha mbes dite, se më parë, flas vite më parë, kur kishte mungesa dhe nuk i gjej gjërat, se dhje po shpallatit, aq thjeshta sot. Por nuk thesha në shpi nëse nuk do të kisha realizuar dhe nëse nuk do të kisha marë. Kështu që e kam më shumë dëshirë dhe nuk e quaj punë. Do më thënë këtë emërimin e ri nuk e konsideroj punë, pa dyshimë për gjësitë, detyrat, të gjitha që duan bërë. Por më jep një kënajësit jashtëzakonshme. Do më thënë të ri me komunitetin, të flasë me ta, jo vetëm t'i dëgjoj problemet e tyre, jo vetëm që t'i adresoj problemet dhe gjërat e përditshme që ata kanë, por t'i ndjek deri në momentin e zgjidhjes. Është përgjegjësi me vërtet e madhe kjo që ke marrë përsipër, ndërkohë ti gjithashtu i përket njësisë 10 si banore. Kështu që je e njohur, ndoshta edhe me ndonjë problematik që ata mund të kenë, edhe një edhe personat që banojnë atje. E kem pak më të lehtë, të ndihmon kjo gjë. Patjetër që po, unë jam rritur në atë njësi. Do thoja edhe jam lindur, po rastësisht nuk linda atë. Jam rritur dhe jam banuese, e njoh çdo pllumb të atij territori. E dua të territor. Çdo ndryshim që ka ndodhur. Çdo ndryshim dhe ndryshimet janë të shumta për hir të së vërtetës. Gjatë 4 vjeçarit parë janë bërë shumë ndryshime. Ka shumë projekte. Ndryshimet do të vazhdojnë. Mendoj që t'ja lëm një momentit të dytë. Mirë, pa e lëm surprizë të pjesë. Unë do doja të prejka pak një aspekt edhe të ndim pak më personal, duke qënë se gjitha këto që ne folëm së bashku janë edhe të ditur e deri diku, publiku të nje prej kohësh, nga karjera jote si sportiste dhe sot që do t'jesh sërisht mes publikut, le të themi, si administratore. Ti ke edhe një djalë të vogël, 15 vjeç. Ardeni, po e shoh në ekran fotot. Kemi dhe fotot tuaja nga pushime, si është marrëdhënia jote me të? Ai njerë në tani që do më shojë në të emision, do gëzojt jeshtë zakonisht shumë. Se ka qenë gjithmonë kritiku si im. Unë në fakt më ardhënjet me pjesën e medjas dhe më parë, nuk është se kam qenë shumë aktive. Dhe gjithmonë kisha një zë këtu, kur i aty në shpi, kur në emisionet sportive. Pse nuk jeti aty? Pse nuk jeti aty? Po pse nuk e bëm për mua? Ska fajtë, komendet e mamit, i beson më të i për. Dhe aji është personi që do gëzohet në shumë të këmëshe. Edhe ne përshëndesim shumë nga ekrani. I themi që e presim dhe në studio, t'ja mami pak më të përforcë. Aji është një dashuri. Dhe me thënë është jashtë zakonisht i ëmbël, ka fjalë të bukra, nuk di. Sepse të përgëdhel, të shlot, të heshtë të gjithë nga rkesën e mundshme, qëfar mund të kesh gjatë ditës, vetëm të keshe atë. Dhe është, në fakt, të loj mardënje kemi në familje, se dhe mua më ka parë gjithmonë të qeshur, dhe ndodhë ndonjëherë që ndodhë shumë rallë, po shumë rallë që mund tjetë momentale, kur unë hynë në derën e shtëpisë dhe nuk kam atë bëzë qeshë në të tërë. Dhe gjëja e parë që bënaj, qëfar ke dhe më bënë kësho? Që të qeshë? Qëfar ke, qëfar ka ndodhër? Normalisht, uftimet më duket si kur janë kalimi kohës i preferuar i juaj së bashku, për shpenzuar pak kohë ndryshe. Po, ka del dhe shpreja dhe thot, qëfar aktivitetit do bëjmë sot? Ta kërkom shtu? Po, vim fundjava dhe qëfar aktivitetit jo sot nuk do bëjmë, dhe unë asë një aktivitet, të ke për të bërë detyrat ku shëllon që mund të ketë shumë detyrat dhe duhet të jenë strikte, që e kam pak të vështirë këtë pjesë, ma për drejtë. Po gjësë edhe aji të vjene të thot, ta ka marrë pak dore më duket. Ja, është bindur, është vërtet i bindur. E bëna të kërkesën, po nëse i thua që kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet, okej, nuk e diskutat. Kuptan dhe është fëmi i diquar dhe i mbarë, le të themi. Po nëse ti i jep i den për të marrë me aktivitet sportiv, do doje që të zite për shumë basketbol dhe nëse nëse përët? Djali merët me aktivitet sportiv, por është në natë. Ka 3 vite që ushtron sportin e natit.
këtë vit akoma edhe më shumë, po thuaj se 5 herë në javë i shkon dhe ushtrohet. Në fillim e orientova me thënë drejtën, se duheshën dhe djali është i gjatë. Dhe mendova që si që bë me mua, po zgjedhë unë elementin të ashtë, po zgjedhë në familje. Por nuk rezultoj e sukses shumë. E ka provuar dhe nuk e ka pëlqyer? Jo se nuk e pëlqeu, po unë e merja në fakt në stërvitje kur isha vetë. Basi ishe dhe gabimim se nuk gjeta atë ambientin e dur, apo ne ishën gjitha lojtare profesioniste, djalit një duke vetja, se ishte filestar normal dhe çdo veprim apo çdo ushtrim që bënte. Donë të ishte një herë profesionist. Po, e krahasonte me mua, unë nuk e bëj dot kështu siç e bën ti. Por nuk është se kishte më shumë dëshirë, them drejtën, kështu që nuk ngulmova. Sidoqoftë ka gjetur pasionin e tij tek noti, le të themi. Nëse do më japësh një këshill për të gjithë të rinj që na ndjekin nga ekrani, qoftë edhe prindrit, që duan të nxisin fëmijët e tyre të merren me sport. Çfarë këshille do i japje, sidomos vajzave që duan të preferojnë sportin ta kenë si një profesion? Atëherë, e rëndësishme është që të merret me sport. Nuk ka rëndësi sporti se çfarë zgjedhin, nëse zgjedhin basketbollin, nëse zgjedhin voleybollin. Por e rëndësishme është sepse dihen vlerat e sportit, nuk ka vetëm vlerat që janë vlerat shëndetësore, që i dim të gjithë, nuk është e nevojshme që ti përmendim tashti. Por ka edhe shumë benefite për sa i përket formimit të karakterit, marrëdhënieve njerëzore, ka vetëm vlera. Kështu duhet ta ndjekim dhe të kenë besim tek kërkesat e zgjedhjeve të tyre. Patjetër. Por kjo frymë është futur. Më thën ka shumë pothuajse të gjithë fëmijët dhe të gjithë prindrit i kanë drejtuar fëmijët e tyre në pjesën e sportit. Në aktivitetin sportiv. Në aktivitetin sportiv. Si format e misionin, ne kemi përfshirë edhe kuzhinën. Nuk të kemi vendosur në vështirësi sot që na gatuash diçka, ama dua të di se si ke raportet ti me gatimin. Nuk e kam vështirësi unë gatimin. Se është një nga e preferoj gatimin, duke qenë se e pëlqej edhe vet ushqimin. E kam pëlqyer gjithmonë. Dhe siç po diskutonim dhe pak më parë bashkë, nuk kam qenë privuar asnjëherë. Domethënë bëja shumë aktivitet sportiv, dhe pa tjetër që duhet të ushqehesha. Dhe nuk kam patur limite. Nuk të regoj kujdes në jo, absolut, në fast food? Jo, kemi ngrënë mirë, sepse gjithmonë edhe mamaja gatuan të mirë. Do më të tek pjesa ushqimit, më tepër në ushqime tradicionale, që ato përqej më tepër. Dhe në ato i kam specialitet dhe për t'i gatuar vetë. Edhe tani. Kështu që mbas një herë tjetër, pa tjetër edhe duke të gatuar. Të të presim të këndi gatimit. Ishte shumë kënaqësi të kisha sot në studio. Faleminderit për intervistën, të uroj shumë suksese në detyrën tënde të re. Jam e bindur që Njësia 10 ka një administratore shumë të mirë tashmë. Faleminderit. Ne do të shkëputemi, vemi në publicitet.